Filozofi i mirë njohur Artan Fuga ka përcjell ditën e sot me një mesazh tepër reflektues për të gjithë popullin shqiptar. Në postimin e tij në Facebook, ai shpreh se kamera e fshehtë e realizuar nga gazetari Ismet Drishti është një studim psikosocial i padiskutueshëm për të matur shkallën e bindjes të verbër të deputetit ndaj urdhrit idiot të bosit të vet në kuvenda në parti. Shkallën e automatizimit të verbër të deputetit që i bindet jo vetëm herë kisë vet, por edhe të panjohurve që e marrin në telefon në emër të partisë për të kryer veprime absurde dhe qesharake në emër të saj. Ditën e sotme, filozofi Ardan Fuka ka postuar në faqen e Facebook-ut të tij një mesazh dhe një reflektim për të gjithë popullin, duke goditur fenomenin e bindjes ndaj pushtetit, të cilët politikanët tan e ushtrojnë si profesion të veçantë dhe me rëndësi të madhe për të qëndruar në krye dhe në mbështetje të kryetarëve të tyre. Në postimin e tij, të cilin e ka titulluar Lafti Marrëzis, Ardan Fuka shpreh se kamera e fshehtë e të talentuarit Ismet Drishti nuk duhet trajtuar vetëm si kamera e fshehtë nga mediat, ku një deputet tërhiqet emër të urdhrit të shefit të vet partiak në një cep rruge të komunës Parisit për të bërë gjoja testin e COVID-19, i cili merr në gojë dhe lëshkovitet i një lëpirse, por duhet të shihet si një test psikologjik i organizuar mirëfilltëzi në studio dhe i adresuar personalisht një deputeti, që analizon me një inteligjencë të pashoqe filozofinë politike që na sundon. Ardan Fuka shpreh se kamera e fshehtë është një studim psikosocial i padiskutueshëm për të matur shkallën e bindjes të verbër të deputetit ndaj urdhrit idiot të bosit të vet në kuvend ose në parti, shkallën e automatizimit të verbër të deputetit që i bindet jo vetëm hierarkisë së vet, por edhe të panjohurve që e marrin në telefon në emër të partisë për të kryer veprime absurde dhe qesharake në emër të partisë që asnjë fëmijë nuk do t'i bënte, si dhe shkallën e gatishmërisë të shkeljes së të gjitha rregullave dhe humbjen e çdo sensi kritik, pra shkeljen e të gjitha normave juridike dhe administrative të pandemisë në emër të partisë. Bindja e verbër ndaj partisë dhe bindja e verbër ndaj shefit dhe militantëve të partisë nën pushtet, kjo i çmend dhe i budallëleps më shumë deputetët dhe zyrtarët tan. Ky është postimi mbështetës ndaj kamerës së fshehtë Ismet Drishtit për të goditur dhe ironizuar politikë bëri në Shqipëri dhe varësinë ndaj pushtetit absolut ekstrem.